Për shëndetje miqë, sot do flasim për zgjedhjen që ka bërë Rama duke kryuar një ministritë re dhe duke emruar një personajë i cili në fakt një jetën publike është që është prej 33 vjetësh. Uh, deri tashi jemi marë, doli në balkon Berisha, qëfar tha Berisha, qëfar bëri Berisha, ndërko që duhet të ishte një temë kryesore e ditës uh, emrimi një ministri dhe heqja e një ministreje. Uh, duhet të uh, ishte sëse kjo ndikon në, në fatet tona, në të ardhmen ton, në të sotmen ton, në gjepin ton. Nuk ndikon dalja e Berishës i cili, më thënë të drejten, është një personaj toksik i jetës shoqërore shqiptare, prej kohësh, ndaj në duhet që të, të flasim në qike dhe për e, blendi e, gongjen. blendi gongja është ndër të themi personajët i cili fillon të bëhet i njohur që student, është e, një njëri i cili ka qenë më spikatori, mund të them krahasimisht me Azem Hajdari në vitet e lëvizjeve studentore, por në ndryshim nga Hajdari ishte uh, një personazh më karizmatik për sa i përket të qasjes qytetare të tij. Uh, mbaj mend që më tregonin studentët e asaj kohe kur i takonim, un banoja në Shkodër ato vite, tregonin për batutat që bënte Gongjja dhe duhet të kemi parasysh një regjim, sidomos regjimet autoritare, kanë më frikë nga batuta nga humori sesa kanë frikë nga kërcënimi, sepse kërcënimin ata duke qenë regjime të cilat bazohen te dhuna, te përplasja uh, janë regjime të cilat e njohim fort, çon dhe e kundërshtojnë atë. Jo më kot asnjë regjim autoritar mund të numërohen shumë pak. Uh, janë nuk janë rrezuar nga dhuna, janë rrezuar sepse kanë rënë uh, brenda. Ndërsa Talien e kanë frikë, e kanë frikë sepse kjo i dopson dhe ju rallon mbështecit. Uh, Pastaj Gonge pa di një periudhë ku le themi ka qenë ndër njëzit e afërt të Edi Ramës gjatë gjithë kohës kur Berisha ishte në pushtet ka qenë me aleancën demokratike pjesë saj për të ardhur pasaj në vitin 2000 kur Rama u zgjodh kryetar bashkijet. ka qenë le të themi një ndër njerëzit kyçor të Ramës ku për aksidentin që ndodhi me hapjen e portave të liqenit, gondja e mori të gjithë fajnë betë për shqivër, në fakt ishte një aksidentin ndodhur për shkak të mos mirë mbajtjes në kohë të portës, të pa aftësisht tekniket ati që ishte ingarkuar me ruajtje në sajtë, sepse u hapë porta dhe nuk mbyllë dot. e dotë. Gjithësësi, për të ruajtë u ramën nga një goditje që mund të i bënin kundështarit e ti më te për brënda partisë, sësa i ashtë partisë, sepse në vitin 2000 pëdëja ishte të cop copë Rama, e, Gondë mori përsi për, si për gjithë fajnë. Duhetë të thënë që gjërë në atë momente, Gondë ka qenë krahë operativi Ramës. Kujtoj që ka qenë i pari që futi disa makineri italiane, një firmë italiane që bëri i rishëtruarje në segmentit rrugës kavajës në përmjetë riziklimit asfaltit. Ishtë një, të themi, një veprim teknik njërisi për kohën dhe ishte pikrisht gondja i cili mbante një gozha pesh përsa i përket në temi modernizimit të tiranës, shtrimit të rrugve ndryqimit të tyre duke harritur që në fund të mandatit të parë, Tirana të ishte pëthuaj se një qytet pëthuaj se me rrugë kryesorat të, të asfaltuara pa groba dhe me zdo skut të ndryquar në fundin e mandatit të parë të ramës në bas në gjarës e lichenit Gondja yeah, uh, i ikën nga plani i parë dhe uh, rikthehet uh, më vonë gjithë sa e kohë në me biznese private, uh, në mos nga boj në Greqi, po nuk ja kam, nuk ja njofë këtë antë jetës të ti private, dhe uh, uh, rikëthehet më vonë për të filluar prapë në uh, bashki, drejtor i drejtorisë rekreative, në mos nga bojë, ose të uh, gjelbrimit, në diska e tjilë, uh, mërë edhe me këtë duke uh, bërë, le themi, një rikualifikim të zonave të gjelbra të tiranës, për të kaluar pastaj në, në, në drejtorin e automjetëve dhe të patentëve, me që uh, po flasim si shqinifet në gjunë e povdit. Duhet të thënë që uh, në këtë drejtori uh, sot kemi një menaxhim modern të saj si qoftë për sa i përket uh, shërbimit ndaj popullsisë, si qoftë edhe për sa i përket dhënjes së patentave dhe rritjes së cilësisë në dhënien e patentave, siç është uh, futja e një piste, futja e klasifikimit të patentave sipas moshës. Në këtë pjesë do bëhen prova, uh, ndërsa patenta do jepen sipas moshës uh, edhe cilindrata e makinave pra që një moshere mos marri makina me cilindrat të madhe që ka shka shkaktonë dhe aksidentet, por është edhe, si që thash, edhe mënyra e shpejt e pritje se publiku të dhe dhënja e shërbimit populatës. Gjithashtu, Gonja është edhe një ja pasionuar pas makinave të vjetra, makinave të epokës, që quhen përëndrim, dhe bën herën basere parada dhe ture të tyre atëhere. Si duket, kjo ka qënë edhe arsyeja që rama e rifuti gongjen në politikën e vijës e parë. të thënë që rama në përgjësive pronë gjithmonë me njërës që ka punuar në bashki të rallë, mund të jenë ata që meren jashtë këti kampit. Dhe madje ishë që di sepse e vënoj ka shumë futjen e gongjës. Ajo që bëm për shtypje është bashkimi i tre dikastereve i Ministrisë Ekonomisë. është kryuar dhe inovacioni duke ngritur në rang Ministriët, derisa është pjesë e emërtimit të Ministrisë, pra Ministria e, e Ekonomisë e Inovacioni dhe Kulturës. Kultura me inovacionin mund të shkonte. Inovacioni me ekonomin mund të shkonte. Kultura të bashkohet me ekonomin është një, dhe themi, një qudi, sepse ekonomia bashkon bashkon pjesë të rëndësishme. Në Një farë mënyre, ekonomia është përfajsusja e shtetit në ndërmarjet publike dhe kjo e bën shumë të rëndësishëm si dikaster pa haruar që administron edhe gjithë nevojat gjithë nevojat e gjithë pasurit nevojat që mund të ketë që nga shërbimet elektrike, pasurit si minjerat, lumejnët e tjera, et tjera. Unë besoj që besoj që kjo nuk është një veprim i nëzituar i ramës për vetë faktin sëpse rama ka një grupë këshiltarështë të huaj që ja rekomandojnë këtë dhe që si duke të kanë partë të nevojshme por me siguri brënda ka edhe një vendosëmri të ramës për të vendosur në këtë fush një menadjer të zhodin dhe tek i cili ka besim, sëpse duhet thënë që Ministrija Ekonomisë ka qëna një ministri ku herën basere kanë dalë zëra për apuzimet me të të numërosh pastaj listën e, e ndërmarjeve, e supermarkëve, e pasurive që administron Ministria e Ekonomisë duhej e, një një shumë një një listë shumë e gjatë. E, besoj që Rama e ka bërë pikërish për këtë fakt, për këtë fakt. Si do t'ja dalë të administroj Gondja, mendoj që Gondja vetë duhet të përqëndrohet në një drejtim, sepse ë uh, siç e si thash është një gjigan, një mamut uh, për sa i përket peshës që zë kjo uh, në jetën e vendit a e ka vënë Ministrinë e Ekonomisë bashkë me kulturën në mënyrë që të pompoj gjak në dejet e kulturës, sëpse kultura deri vonë, si në në administrimin e Ministrës që i gu, ka qenë në sektor shumë i dobet i vëndit, dhe kjo nuk i falet ramës duke qënë se vjen nga njëti sektor, por gjithashtu edhe gongja vjen nga e, instituti i lartë i arteve, pra a shbër kjo kësi bashkim në mënyrë që Gondja të pëmpoj para në kultur dhe të pëmpoj para në inovacion, duke pasur në kontrol ekonominë, e cila si që thash ka edhe resurse, kjo mbedet për të parë. A do të ndryshoj profilin e Ministrisë Kulturës? do të shofim. Sigurisht që duhet të punoj me zëvëndës ministra, ku së cilë zëvëndës ministra duhet jetë në rangë, le themi, ministri, përsa e përkët kompetencave që do t'i delegoj. Ma dje që ka ardhur koha që duke qënë se po ngushtohet numri i ministrive dhe po zvoglohet numri tyre, duke qenë se një ministri merr nga kësaj shumë të madhe, ndoshta duhet menduar edhe për një reformë në qeveri duke e bërë zëvendës ministrin antar të qeverisë, sepse deri sot që flasim ministri zëvendës ministri ka si kompetencë vetëm një zëvendëson ministrin në mbledhje të qeverisë dhe firmos me autorizim të ministrit ku nuk është ministri. Çka është pothuajse një që një e parënsishme pa fare në një ministri. Ndoshta ka ardhur koha që të ndjekim modelin grek ku zëvënës ministri i shantari qeverisë dhe profilit i punës caktohet nga le themi, nga ligji ku zëvënës ministri ka kompetencë mosë zbatoj urdhën e ministri në qosa e shikon të papërstatëshëm. Ndoshta ka ardhur koha që me zëvëglimin e numërit ministrive të bëhet edhe kjo. Gjithësësi, uh, ardhja e blendi gongjës në kryet uh, kësaj ministrijet të kryuar të bashkuar, bedhet uh, një rrisi dhe, si që thash, nuk hynë të emrat që nuk janë anonim. Êshtë një njeri që ka 33 vjetë në jetën publike, dhe të shpre... por, por me një rast uh, ras të parë, si kuj ku ka peshë në jetën publike, jetën politike dhe ekonomike komptare. Ndaj po them që mbedet njëri që si, gjithashtu mbedet edhe një sprov për gongën dhe nadrysh duhet thënë që për këtë sprov të parë peshën e ka shumë të madhe me këtë superministri. ministri për të parë. Si gjithmonë, unë ju falenderoj që më dojqët dhe rekomandoj të bëni pjesa kanaleve tona në YouTube, dritare të vë dhe rudina gjunga dy kanale se cili më bete. Ju falim deri që mundohet.